Ndonse Shoqata e Kontabilistëve në Durrës i kishte ftuar të dy kandidatët për kryetar bashkie në një përballje për platformat e tyre me një agjent të konfirmuar nga palët, nuk e arriti qëllimit për debat rreth projekteve për qytetin bregdetar. Kemi përcaktuar zonën e Kallmit si një zonë për ekoturizëm. Pasi është përgjigjur një pyetje nga një përfaqësues i biznesit fason, Dako ka lënë takimin ndërkohë që edhe rivalja e tij për bashkinë e Durrësit po përgatitet të jepte përgjigje. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Grida Duma thot se kandidati tjetër braktisi përballjen. Është hera 7 që i largoi debatit, është mësuar vetëm me pyetje dhe përgjigje të para përgatitura, ndaj sot u largua sa po mora fjalën, shkruan kandidati i djathtë për bashkinë e Durrësit. Por ky pretendim u cilësua një gënjeshtër nga stafi kandidatit të majt Vanjush Dako, të cilët thonë se Duma është paraqitur me vonesë dhe kryebashkiaku kishte takime elektorale për të zhvilluar. Organizatori i takimit, Dako Duma, sqaron se orari i përballjes ishte për në orën 10. Njoftimi ka qenë për gjithë në orën 10. Zonja Duma për këtë datë në orën 10 e gjysmë në 50.